din që pa pare mbi ke mos. Edhe togën ku kom shef dukat e pare katër tos. Edhe kjere dy, edhe syza që mi kanë thy, edhe shpin që para bombardimeve e kom ly. Edhe plumin kry, spirat sy, edhe gipsin dor i kom pas, edhe skia që kur nuk i kom përdor. E kom pas edhe kompjuterin Sega Mega Drive, edhe koncertin e grupit tap, tin që zoom like. Qa kom pas, tjetër e kom pas, edhe një drog, edhe over me dy tota bashk me to edhe një bot. Edhe pluma pula, edhe qenin boll fekerin gol, edhe studion e prish, edhe stërgjyshin bani kish. E kom pas edhe motorin Honda që marrë që ke plot, edhe qikën e tetës mami që pike veç kom pat. E kom pas edhe një lepur me karote sa ke hekur, edhe një ortak biznes e ka pas jolin pis. Edhe një femën e kom pas që me to kur s'kom kalu. E kom pas edhe një ondër deri në Londër për me shku. Edhe trupin e mirë e kom pas kur jom trash, edhe një shok me flok si i rich po vdiq. I kom pas edhe një mi tash i kom me 63. Edhe një kojshi plak e një tjetër për me rak. Edhe iden edhe planin qysh me bo mi zëm baler. I kom pas krejt këto, po tash nuk kom kur gjo. E dikur i kom pas unë e krejt, e kom pas qa kom pas i kom mo. E dikur i kom pas unë e krejt, e kom pas qa kom pas i kom mo. E dikur i kom pas unë e krejt, e kom pas qa kom pas i kom mo. E dikur i kom pas unë e krejt, e kom pas qa kom pas i kom mo. E unë kom pas, qa kom pas, zia e dini. E kom pas një nati frizurën si Triki Martini, edhe krevetin me uj, edhe grun që mboj ke huj, edhe kerin me druj, edhe plak deri nguj. E kom pas edhe sahatin që më hup ke shumë ko, edhe dy mësu që në shkollë fillore që komplet me to, edhe patikat Adidas që më shkoj që më mbas. Qa kom pas mëre tjetër, edhe një kompas. Edhe një kafish të veq që nuk hike kur kon sheq. E kom pas edhe një stane, aeroplan, karavan, edhe sojen baba dimni për vitri që ma ka pru. E kom pas edhe dojen që ki shef kujt mi a kru. Edhe telefonin mobil që ma ka prish një debil. E kom pas një ujti të lujt me tom kara për mbi, edhe koptin zoologjik, edhe kapuqin magjik, edhe një budall ma hall që pluma ti ka kall. Edhe shkam që veten e ka vra e kom pas për ball. E kom pas edhe një ka tron truq, edhe një letër t'bo me duq, edhe një luster t'kuq. Edhe kom pas edhe men, po tash nuk kom o sen. Unë e kom pas krokodilin Lacosta, edhe fabrikën ku i bëjshim elefanta tosta. E kom pas edhe një gjiraf që bëjke qa dojke. E kom pas edhe një papagaj që kur nuk ish faj. Edhe shefin pe ankore, edhe sefin të papare, edhe shikin e kojshis që ka herë i viken bare, edhe kollin e kesh, po shyqyr zotit mundresh. E një ko i kom pas, do dinara në gjep vesh. E dikur i kom pas unë e krejt, e kom pas qa kom pas i kom mo. E dikur i kom pas unë e krejt, e kom pas qa kom pas i kom mo. E dikur i kom pas unë e krejt, e kom pas qa kom pas i kom mo. E dikur i kom pas unë e krejt, e kom pas qa kom pas i kom mo. E kom pas edhe një shoqe që më shkoj ke nerva shumë. E kom pas edhe një shok që i shkreti o kunu dum. Kompjuterin pa printer që punoj ke vetëm ter, edhe një mjeshtër që në vend bukës haj ke malter. E kom pas edhe një urdh marume me gur. E kom pas jof një gru me shtat mi që kur nuk ka pas gur. Edhe dy portokolla, edhe vetëm një banane, edhe njënën gjihajke me prejardhje indiane. Unë e kom pas edhe fatin e zi, edhe dajën si cili që shit ke para për mafi, edhe veshin e vram që kom pas bovar, edhe një kredi që kom pas marr për me bleni magar. I kom pas edhe do korba që një kam pas jep ka herë, edhe një kerë që kom ba bo sudar me një herë. E kom pas edhe një jo që ma vonë po bo po. I kom pas edhe do gjela detit që mbarojshim bo. Qa kom pas tjetër unë e kom pas edhe një mac, edhe marijuanën që me kese e mshef shankac. E kom pas edhe një qëllim deri në përfundim, edhe maicën që e kom le me lirim me qërbim. Edhe një kasap të meshëm, edhe kolin e ma vit, edhe njonin përfundim bane qim të i ke mos bërtit. I kom pas krejt to, ti ndigom qa po tom. E kom pas edhe një kondom, po tash kur gjë nuk kom. E dikur i kom pas unë e.